Moderatorja Bora Zemani ka ndarë së fund me disa foto në Instagram, ku shfaqet me një pamje të freskë duke prezentuar flokët e saj të sapo ndryshuar. Veshur me një kostum elegant dy pjesësh të zi, Bora mori me një herë vëmendjen e ndjekësve më shumë të kritikëve, të cilët e krahasuan stilin e saj me këngëtaren Gjensila Myrtezaj. Disa prej tyre komentuan se dyshja mund të kenë bërë ndërhyrje estetike te një njëjti mjek për shkak të ngjashmërisë në pamjen e tyre. Pavarësisht disa komenteve kritike, fansat e Borës e mbështetën fuqishëm moderatoren duke e lavdëruar për stilin dhe elegancën që e karakterizon. Fotot e saj kanë mbledhur shumë pëlqime dhe komente pozitive, duke e konfirmuar Borën si një nga figurat më të dashura dhe frymëzuese në mediat shqiptare.